Gjukata e Durrësit ka lënë në fuqi masën e sigurisë Ares me burg për ish kryeregjistruesin e katastrit së Durrësit shtetasi me inicialet AK, 52 vjeç. Ai nuk ishte sot i pranishëm në sallën e gjyqit, pasi sipas avokates mbrojtëse është në gjendje jo të mirë shëndetësore dhe po merr ndihmën e parë mjekësore pra spitalit rajonal. Ish drejtuesi AK Durrës akuzohet për veprën penale shpërdorim detyre kryer në bashkëpunim. Një hetimi kryer nga organi i prokurorisë ka dalë në përfundimin se ish kryeregjistruesi ka regjistruar një pronë në njësinë administrative ishëm me dokumente të falsifikuara. Ndërkohë që policia ka shpallur në kërkim dhe po punon për kapjen e tre personave të tjerë për të cilët gjykata ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg, konkretisht për shtetasit me inicialet MZ, 42 vjeç banues në Durrës, LD, 34 vjeç banues në Durrës, për veprën penale shpërdorimi detyrës kryer në bashkëpunim, si dhe për shtetasin me inicialet AD, 44 vjeç banues në Tiranë, për veprën penale shpërdorimi detyrës kryer në bashkëpunim dhe falsifikim i dokumentave.